Mos e lini pas dore, cilat janë shenjat e para të diabetit. Diabeti është një sëmundje që mund të prek çdo mosh. Ai shkaktohet nga mungesa totale e prodhimit të insulinës. Pacientët me diabet tip 1 nuk mund të jetojnë pa insulin, ndaj ky tip diabeti është quajtur insulinovartës. Diabeti tip 1 kryesisht takohet tek fëmijët dhe moshat e reja. Ky tip diabeti zhvillohet në përgjithësi papritur, shpejt, zakonisht mbas ndonjë gjendje virale, zbulohet me lehtësi, sepse shoqërohet me shenjat klinike karakteristike që e shqetësojnë të sëmurin dhe e çojnë tek mjeku apo e detyrojnë të bëjë analizat. Diabeti tipi 2 është shumë më i shpeshtë. Ai haset në rreth 90% të rasteve me diabet. Në këtë tip diabeti kemi prodhim jo në sasinë e duhur apo në kohën e duhur të insulinës.